Për shumë kohë që jeton në Shqipëri, këto pamje nuk përbëjnë ndonjë çudi të madhe, si janë imazhe që i shohim thuajse çdo ditë në rrugët e vendit. Por natyrisht, për kudo që viziton Lezhën dhe ndalet tek vendvarrimi i heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti, këto pamje që i shfaqen përpara syve nuk ka nevojë për shumë komente. Një imazh i shëmtuar dhe një turp që bëhet në mes të ditës përballë simbolikës që përsjell ky vend, ku prehet priesi i shqiptarëve. E që në vit vizitohet nga qindra turist nga gjithë bota. Bashkia e Lezhës me bekimin e saj bëhet pjesë e këtij skandali të vërtet, ndërsa lejon këto tregtarë ambulant të veshin me rroba të përdorura e madje edhe të zaptojnë këtë zonë të mbrojtur, që do duhet të ishte pasqyra e qytetit të Lezhës, historike dhe turistike, e që në realitet ngjan në tregun e Gabit. Asnjë mas nuk është marrë nga policia bashkiake për largimin e këtyre tregtarëve që kanë zaptuar këtë zonë muzeale, duke u bërë jo vetëm dotës të imazhit, por edhe midisit për rreth këtij vendi simbolik, por jo vetëm për Lezhën, por për gjithë Shqipërinë. E si të mos mjaftonte gjitha kjo, qytetarët nga zaptimi i trotuarëve janë të detyruar të ecin në mes të rrugës, duke vënë në rrezik edhe jetën e tyre. Nuk dihet nëse pas kësaj kronike bashkia Lezhë do të reagojë apo jo, por çdo veprim i saj do të jetë i vonuar dhe tallës përballë vlerave të kësaj zone, që çdo ditë e ka përpara syve të saj dhe nuk e ka vënë re, por duhet i kujtohen nga mediat detyrat që ka si institucioni vetbesuar nga qytetarët.